Arjan Konomi shokohet nga e gjithë kjo situatë, akuzon Alvisen se ka luajtur me të gjithë ne dhe kërkon përjashtimin e saj, Perlotet nga fjalët e Bushit, ku i tregon akoma dashurinë e saj. Opinionisti Arjan Konomi, ditën e djeshme, si rrallë herë në emision, ka braktisur studion. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe kjo për shkak të debatit të tej zgjatur mes Alvisës, Bushit dhe Bashkimit. Ai e akuzoi Alvisën për falsitet, gjithashtu e akuzoi se ishte një vajzë e kalkuluar mirë dhe diti shumë mirë të bënte lëvizjet e saj për famën dhe dashurinë. Ai u emocionua nga fjalët që Hyseni shprehte për të dhe i vinte keq që e ka tradhuar Alvisa me Bashkimin. Thank you.